shikues të nderuar, assalamu alaikum wa rahmatullah. Allahu xhallahu ala falenderojmë, vetëm për ti ndihmë dhe falë kërkojmë, ndërsa lavdat dhe bekimet e Allahut qofshin mbi Muhamedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjet e shokët, të gjithë ata që ndjekin në rrugën e tyre deri në ditën e fundit të kësaj bote. Isë po takojmë edhe sonte në takim në radhës, me gjithë që sonte patëm disa vonesa për shkak të disa probleme teknike, por elhamdulillah që u të kaluan dhe ne prapë jemi në takim të rregull në transmetim të drejtë për drejtë. Jemi në takim me emisionin tonë udhëtar, dhe në kuadrë të këti emisioni jemi duke trajtuar të gjitha ato tema që kanë të bëjnë dhe i përkasin udhëtarit, i cili është nisur në një drejtim, është nisur në një qëllim, edhe për ta shumë e rëndësishme se ku do të përfundon. E që të përfundojmë mirë dhe si duhet, ne duhet të kujdesim për rregullat e kësaj rruge, rregullat e këtij udhëtimi, e që në kuadër të rregullave është edhe të kujdesim për pengesat që janë në këtë rrugë. Si çdo rrugë që ka pengesa, edhe kjo rrugë ka pengesë të veta, nuk janë të papërballueshme, nuk janë të patejkalueshme, por megjithatë ato ekzistojnë. Dhe ne nëse i marrim udhëtimin e duhur me lenin Allahu te barekutaala, i tejkalojmë me lehtësi dhe sukses. Dhe në kuadrë të pengesave kemi marë mëkatet. Mëkatet janë pengesa me të vërtet më e madhe dhe më problematike e besimtarit në rrugtimin e tij drejt Allahut xhalla xhelalu. Dhe të kemi folur për rrezikun e mëkateve dhe çfarë probleme dhe komplikime i shkakton mëkati besimtarit dhe besimtarës në rrugën e tyre drejt Zotit xhalla xhelalu. Dhe të kemi premtuar se ne do të mundohemi pastaj që të marrim disa nga këto mëkate si shembull, do të thotë i këtyre pengesave dhe të elaborojmë pak më detajisht këto mëkate për të kuptuar realisht se sa janë të rrezikshme, sa janë problematike dhe si duhet të mbrohemi nga ato mëkate. E kur bie fjala për mëkatet, padyshim se mëkatet nuk janë të gjitha të një kategorie. Po, të gjithë janë të shëmtuara, janë të këqija, nuk duhet besimtari të bie në to qëllimisht. Mirë po, megjithatë, jo të gjitha janë me ndikim të njëjtë. Në kuadrë të kësaj djetarët i kanë ndonë mëkat në mëkatet të mëdha dhe mëkat të vogla. Këto mëkat të vogla nuk është përshka këse janë të parëndësishme, andë janë të vogla, jo. Por në krasim ato të mëdhat, këto pasta e kanë marë emrin të vogla. Mirë, po sikur që përveç dhe mëkat që dhe vepër, dhe fjalë, që njëri u e bënë e që Allah nuk është i knaqin me te, dhe mundet që të sjellë mbi vetën e tij hidhrimin e Zotit xhalla xhalu, është padyshim diçka e keqe që duhet më u largu prej saj. Edhe mëkate më dha gjithashtu nuk janë të një kategorie, e ato kategorizohen. Ka mëkate të mëdha, po do të thonë nga më të mëdha, ka pastaj të tjera që janë të mëdha, po nuk janë sikur të parat e kështu me radhë. Dhe në gjitha këto kategorizime dhe renditje, është një mëkat që është mëkati më i madh. Është mëkati më i shëmtuar, është mëkati më i keq që njeriu mund të bie në të. Fjala është për shirkun. Shirku është mëkat që si fjallë, si term e kemi dëgjuar mirë, po qëfar kuptimi ka, qëka do të thotë? Shpeshe njerës përgjën, qëka është shirku? Fjalla shirk është në gjuhën arabe, dhe është nocion i përmendur në Kur'an. Andaj ne e përdorim, do të thotë, si terminologji në gjuhën arabe, pas të e zbërthejmë kuptim në gjuhën që ne e kuptojmë. Nga se shirk është përmbledhse, si term përmbledhse, me bu me e përkthy, na duhet me shumë fjallë me e përkthy. Dhe nuk e jap kuptimin që e ka pikrisht në këtë gjuhë. Prandaj nuk prish mund që të shërbejmë me terminologji fetare të Kur'anit, e pasaj të bëjmë zbërthime dhe kuptimin e kësaj terminologjie në gjuhën që ne e kuptojmë. Andaj shirk në gjuhën arabe do të thotë ti bësh dikujt shok, rival, ortak, do të thotë ti shoqërosh dikujt dikë që nuk i takon, ta ngritësh dikën në shkallën që ai nuk e meriton, e kështu me radhë. Pa e shiko gjitha këtu janë shirkë, që kërë do të zbërthime të këllojt e shirkët. Shirkë në kuptimin fetar, do të tëtë, shirkë kam përslim atë kryesorin shirkë i madhë që është përslim me te ti konsiderash Zotit, ortak apo partner në atë që i takën vetëm Zotit. Do të ne besojmë në Allah të varë të la.
Dhe ne besojmë se Allahu xhallahu ala është i veçantë dhe ai dallon nga krijesat e tij. Dallon në qenien e tij, dallon në cilësitë e tij, dallon në emrat e tij, dallon në veprat e tij dhe dallon në atë që i takon atij nga veprat e robëve të tij. Gjitha këto e bën Allahu xhallahu të dallueshëm dhe domthon të pakrahasueshëm me krijesat. Nëse ndokush në diç prej kësaj, domthon i shoqëron Allahut shok ka bërë shirk. Shirk është lloj shoqërimi, lloj domthon barazimi me dikën. E ne nuk e kemi të lejuar që Allahu xhallahu ala t'ia konsiderojmë të barabart asken, kur do qoftaj. Qoftaj t'jetë pejgamber, qoftaj t'jetë një melek, qoftaj t'jetë njëri dishum, i menqur, i devashum, kur do qoftaj, nuk lejuat. Nga se Allahu të bare kota i takojnë emrat e bukur, cilësit e plota, veprat e përkryera, dhe gjithashtu ka veprat caktuara që ne si Rab e kemi obligim që Allahu t'ja kushtojmë, nuk lejo që në ato vepra që i takojnë vetëm Allahu xhallahu ala të ketë hisën do kushtetër pas Allahu. Kjo është e qartë. Dhe Allahu kërët për shirkun në Kur'an e trajton si mëkatin më të madh dhe më të rrezikshëm dhe me pasoja më të vërtet, me pasoja të paparamenduara, Allahu na ruaj. Allahu xhallahu ala thot në Kur'an kur Lukmani alayhi salam, një njeri i mirë, një ka mos pajtim tek dietar, a është pejgamber apo jo, por më ka qenë njeri i mirë, njeri i dishëm, njeri i devotshëm, dhe i cili e këshillonte të birrën e tij, dhe një sure ka emrin sura Lukman. Atje janë vendosur bazat e edukimit të familjes dhe të fëmijëve, me çka ndërtohet, do thot, dhe si renditen prioritet e edukimit dhe metoda e edukimit dhe bazat e edukimit janë në surën Lukman. Lukmani alayhi salam kur e fillon këshillimin e tij dhe në birit e tij i thot ja bunaye la tushrik billah inna shirka la dhulmul adhim, o birim mos i bë Allahut shirk, nga se shirku është padrejësia më e madhe. Nuk ka padrejësi më të madhe sesa dikën nga krijesat me ngrit në nivel të krijuesit. Nuk ka zullum më i madh se kaq. Apo, ndonjë vepër që nuk duhet dhuruar askujt pas krijuesit, t'i adhurojmë edhe dikujt prej krijesave. Kjo është padyshim padërsia më e madhe. Dhe Allahu xhallahu ala e përmend në surën Al-Maida kur flet do thot për disa shpërblime dhe kur flet për disa mirësi që i takojnë disa njerëzve e kushtozojnë arritjen e këtyre mirësive me dalim nga shirku. Allahu xhallahu xhallahu thot alladhina amanu wa lam yalbisu imanuhum bi dhulmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun. Ata të cilët kanë besuar në Zotin dhe nuk e kanë njollosur besimin e tyre me padrejti, të tillëve u takon siguria dhe pikërisht këta janë të udhëzuarit. E çka nuk kupton këtu padrejtia? Do ata që nuk e kanë njollosur besimin e tyre me padrejti, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e komentoi Kur'anin me Kur'an. Dhe kjo është niveli më i lartë i komentit, më i sigurt, më i qëndrueshëm është kur komentohet Kur'ani me Kur'an. Pra këtu Allahu xhallahu xhelalu i tha, thot, njëllosja e besimit, do thot, u cilësua me padrejsi. E që është e padrejsi? Tha pejgamberi sasën, a e keni dëgjuar fjallë në robit mirë, cili ka thënë, inë shirke le dhulmul adhim. Shirku është padrejsia me ma. Do më thonë, në këtë atë Allahu kur thot, ata që kanë besuar dhe nuk e kanë njëllos besimin e tyre me padrejsi, do thot, besimi i tyre kanë bet i pastër, i kulluar, nga gjitha njullat e shirkut, njullat e këti mëkatit madhë. Qëfar do forme qoftaja? Gjithashtu Allahu xhallahu ala të ndëruar shikuas, kur thetë për shirkun, thotë, inna Allahe la jagëfiru en ju shuraka bihi, u jagëfiru ma dune dhali kelime njësha. Allahu xhallahu ala nuk e falë që ti bëhet ati shok në adhurim. Mirë, po pas kësaj fal atë që dënë. Kjo nuk në kupton se një që ka bërë shirë në këtë botë nuk ja falë Zotë. Jo, nëse njërin këtë botë në pëndohet të ka Allahu xhallahu ala, qëto më katë falet, qëfar do qëfte, edhe shirë ku falet. Nëse njëri u pëndohet, e kupton se këtë që ka bërë nuk është dashë me bo, kjo që ka më katë i madhë, kjo që ka në kundërshtim me besimin e Allahu xhallahu ala, nuk ja njëllos besimin, e kupton këtë, vendisohet dhe pendohet tek Allahu Manur, Allahu e fal çdo mëkat, madje edhe shirkun. Shokët e pejgamberit asom kanë adhuru idhuj.
pas Allahut, i binin në dy gjoj dhe i gjynëzojsin dhe i përruqin gurve dhe statujeve dhe idhujve, bestytnive të ndryshme. Me që thot, u penduan dhe u shëndëruan nga idhujtar dhe pagan dhe njerëzit më të mirë që i njohë historia njerëzimet pas pejgamberet Zotit. Andaj, njerëz që do mu pendu rrugën e kohapur, e për qëfar mos falje Allahu flet, flet për mos faljen e këti më kati ditë në gjykimit. Njerëz për shumë ka pasë mësime bëndë në gjynë nësaktuar në këtë botë. Dhe den nga këtë botë pa u pendu. Allahu me dashja falë. Me mëshirën e ti, mund t'i falë mëkatin me mëshirën e Allahot, mund t'i falë mëkatin me ndërmjetësimin e njerëzve të mirë në botën tjetër. Do të ka një lloj mundësie, mirë po, nëse njeriu del nga kjo botë, dhe në strojcin e veprë të ti e ka shirkun, Allahu thotë nuk t'a fali. Dhe ati që nuk i falet shirku të nëruar lëzër, dhe shikua të nëruar, ati që nuk i falet shirku, dëshim se përfundimi ti është i themshëm, nga se shirku në adhurim, shirku i madh, shirku që është, do thot, i nivelit të barazimit të dikujt me Allahun xhallahu xhelaluhu, ky shirk është aq i madh sa që domethën e rënon fen, e rënon besimin. Nuk bashkëton besimin me shirkun në zemrën e njeriu. Nuk bashkëton. Ose besimi e dëbën shirkun, ose ndodhe kundër ato ndërrohet. Prandaj nëse njëri u shkon tek Zoti me shirk, do thotë nuk është pendu, nuk është përmirësu, atëherë kjo i bie që realisht besimi i tij është i paqëndrueshëm dhe përdesë është besimi i tij i paqëndrueshëm, atëherë përfundimi i tij është i frikshëm dhe i tmerrshëm. Nuk do të vazhdojmë për përfundim, nga se gjykimi është në dorë të Allahut, mirë po flasim për shirkun. E përmenda disa herë se shirku i madh, pse ka shirk të vogël, po ka shirk të vogël. Shirku i madh është do thotë të konsideruarit të barabart dike me Allahun xhallahu ala, në krijim, në sundim, në adhurim, në furnizim, do të ndihmë që Allahu të takon me kënu dikon të barabart me Zotin. Ose, do thotë, ndonjë vepër që është obligative dhe, do më thonë, është vepër e adhurimit e që ne duhet t'ja kushtujmë vetëm Allahut, të kushtuar dikujtet këtë vepër, posë Allahut, është shirk. Për shembull, Allahu xhallahu xhelaluhu është ai që në dorën e tij është çdo gjë. Nuk ndodh në këtë kosmos asgjë pa lejen e Allahut të manduar. Dhe ai është Zoti vetëm, nuk ka shok, nuk ka zot tjetër poshtë tij. Me postin për shembull bindje se në këtë kosmos ka mundësi të bëj ndryshime, ka mundësi të bëj ndërhyrje. Ndo kusht tjetër pas Allahu xhallahu xhelaluhu, nuk e kundërshton se ka edhe zot tjetër pas Allahut. Ka hyjni, ka tipare hyjnore, edhe dikush pas Allahut, pa dyshim se kjo është shirk, është zullum i madh, padrejtsinë e Allahut të manduar, qase ti po ja cënon Allahut një të drejtë nga drejtat themelore, çaj i duhet me i gëzuar tek rrobat e tij. Pa kjo është shirku i madh. Mund të jetë i manifestuar në formën të ndryshme. Për shembull, sikur se përmenda me konë një bindë se kryon dikush pas Allahot, jep jet dikush pas Allahot, mer jet dikush pas Allahot, për shambull, këto në gjitha specifikat zotin që të bartora. Ose nga vepra që duhet kushtu vetëm Allahu xhallahu xhelaluhu, jep vepra të adhurimit, si kurse lutja për shambull, me lut, Allahu xhallahu xhelaluhu, u dhuuni estajim lëkum. Më lut një mua më lut, një dikët të tërë. Adhe duaja, lutja është i badet, është adhurim. Dhe si e ti nuk duhet kushtuar as kujt pas Allahu xhallahu xhelaluhu, nuk duhet lutur të gjallët, as të vdekurit, as ndoshta ata që mendojmë se janë të dashurit e Allahut, as kushdo qoftë, madje as pejgambert nuk i lutim ne. E lutim vetëm Allahun te bartura. Për çfarë lutje bëhet fjalë? Lutje do të thotë që në vetë nëse ka kërkesa, të cilat nuk mund ti plotësosh as kur pas Allahut. Kjo është për çfarë lutje. Mirë po që dikën ta lutim për një punë që realisht Allahu ja ka dhenë mundësin robet me kryat punë, kjo nuk jenë këto. Për shambull, thush, të lutëm, a ka mundësin i gotuj, shirk. Jo, së themi e kështo, jase kjo, a ka mundësin dikush me tjapuj? Po, ka mundësi me tjapuj. Këtë mundësi e ka e pa Allahu Gjellewala, njeri jut. Me po ka gjyra që nuk ka mundësi mi baskur pas Allahot. Njerëzit mund tjenë sebeb, shkak këtë aspekt, por ju ata që e përcaktojnë rezultatin përfundimtar të këti veprimi. E në këtë rast, do me pas kujdes, kë pa lutim.
Për shembull, me lut, njeriu nuk ka fëmijë, për shembull, dhe shkojnë tek ndonjë tyrbe, varr i caktuar, apo për shembull të ndonjë njeri mirë dhe lutën që për shembull na mundsohet të kemi fëmijë. Kjo është gjëna e madhe, nuk bën kështu. Lut Allahun më lut për këtë çështje. Ose për shembull, njëri e ka ndonjë smurë dhe më thirr kurban, por a thirr tani varr i caktuar, atëse këtu pranohet se ky varr ku njëri mirë, nuk bën këtë punë. Ka se kur thirrë kurban ibadat, duhet thirr për Allahun xhala xhalhu. Ata nuk duhet madhruar në një vend më tepër se që meriton, nuk duhet për shembull ngritur në drejgje më lartë, në shkallë se që duhet që meriton. E kështu më radhë. Adhurimi takon Allahut të madhruar, as kujt tjetër. Allahu thotë në Kur'an, iyyake na'budu wa iyyake nasta'in. Vetëm ty o Allah të adhurojmë. E kjo është në surën Fatiha, në këtë surë që ne e lexojmë vazhdimisht. Vetëm ty të adhurojmë dhe vetëm prej te ndihmë kërkojmë. Prandaj nuk ka njeri, nuk ka krijesë që mund të ketë tipare hynore. Kur do qoftaj? As pejgamberi nuk ka këtë. Shikoni të ndruar, shikues, një njeri, në kuën e pejgamberi, sëmë, njeri ignorant edhe nga shkretina, nuk kishtë informatat me atushën për fenë. Dhe erdi tha pejgamberi të alësam, do të bëhet qka dënë Allahu dhe te ndërguar i Allahu. E bëni të qështë, epse ishte vetëm shprejhje, por përbën të elementet në saj, do të thonë elementet e shirkut. Përbën të mes elementet e shirkut. Pejgamberi ja përmirson më njëherë fjalorin, tha, i mos thuaj kështu. Por thuaj çka don Zoti bëhet jone. Kush jam unë? A pse është pejgamber i dashur Allahut? Ai nuk ka ai, do të thonë nuk ka mundësi që të ndërhyjnë në caktimet e Allahut te barekut. Nuk e din ai të ardhmën. Nuk e din pejgamberi të ardhmen, pas na që Allah e ka mësuar, nuk din ai. Pas na që Allah e ka mësuar. Për shembull, ka disa hadithe që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka fol do të ndodh kjo, do të ndodh kjo. Mirë po, këto pikaj ka fol. Me shpallën Zot xhelora. Pa këtë shpallën nuk din. Pa shpallën nuk din ai asgjë. Nga ardhmja. Sikur se vet Allahu i tha në Kur'an, thuaj: "Law kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair." Vama me se një su, me pa ditu në që ka komendon të armën, kësha me ishtu të mirat për mu, nuk është me mgodit e keqja, po nuk e dim ne. Adhe një nuk e din që ka armëja. Po, studimi i të armës, në kuptim të analizave, zhvillimeve, e kështu më radhë, që njëri me planifiku, këti që ka të tërë. Me me thonë, mas 10 vjetë e ka me dek filoni, ja. E din të. Ose me prej. Do të ndodhë kjo gjithë qysh. Jo, ne supozojmë, ne menojmë. A do ndodhë ajo Zotja edhe në këtë punë? Sa ka pasë së dhe prognoza, sa ka pasë së dhe palemime që ndodhë? Nuk ka ndodhë ato. Andaj, me shku përëm të faltorët, me shku të përmënej njerëzit që përfitojnë nga halët e njerëzve, kërë është pa dëshim pjesë e këti më kati, Allah në rojtë. Me shkri plëmë, edhe në basë aso që dhe plëmë, për shambull me thonë që kjo do ndodhë, kjo pa dyshim është e kje që shumë duhet, nuk ka të bëjmë i finë tonë kje punë, absolutisht, absolutisht. Me shku përsham me lidhë pej të ndë një vartë, të një ure të caktuar, si kështë ka ura të fatit, shku në lidhën atë e zingjirë, ose lidhën dryna, ose lidhën pej, që të në lidhët neve në fakëm. Këto e më besu të një që nuk duhet me buoni si musliman këtë punë, s'na kanë hije. Në gjitha këtu e më pjesë e këti më kati. Disa qojnë dirin dali për fesë, e disa bajegje dëmtojnë finë, pa me gjithatë bëjmë pjesë të. Njëri për shumë e lezu horoskopin, që në talua, kësi gjitha në këtu e në hamenësi, që binë ndesh me binë ndonëse nuk e din të armën askur pas Allahot. Qëka e në horoskop, jëmë kështot. Këtu e si pas, këndë vërtimit fëtar, palavra. Nuk e vërin këtu me lezu. Ma djas për hajgare, jo në zbesojnë të veç qa pëllat, s'ki nevoj qa pëllat, farë amë të. Nuk i farë, largo për i kësaj të gjithë. Këthimi i filxanit, këqyri atë ka do një rrugë vëllë amë të. Se na rrugë të ka të halë? Në basë të pires kafe dhe rruga? Jo, këtë e më besotin gjithë, ta këtu nuk banda mi bo këtë kështë, s'na kanë hije këtë punë. Ma dje edhe shkrimi hajmalijeve, për shambull. Njerës kanë zërë caktum, shkuje vjere, shtinë në ujpi. Si janë këtë pjesë e fjesë tonë? Nuk i bojmë në këtë punë kështë. Ne kemi rrugën që duhet ndjek rrugën e pejgamberit. A ka shiku pejgamberi sa në filxhan të kafës? A ka shiku pejgamberi sa sallëm në pejna? A ka shiku pejgamberi sa në plëm? Gjitha këtu si ka shiku. A ju ka këthuj Allah të manuar, po na angazhohet, meri shka që duhura, lutë Allah në manuar dhe jetës për para. E mosë ba peng
i këtyre besutniju, mëse burgos vetë në këto besutni të paqëndrueshme, të palogjikshme, asë gjitha këto bindesh me këtë mëkat. Duat me gjitha këto, janë pjesët i mëkati. Dhe të pengojnë në rukëtimin dhe të Allah Gjellë Gjellë, të pengojnë. Janë pengesa në rukën dhe dhe të Allah të barë këtara. Gjithashtu përshamu nga ato që mund të përmanë këto është edhe me dash dikon përshamu si që shëtën Allah. Kjo është patëshim problemi madhë. Duhet me dash Allah në madhë shumë ti. Qëfar dashurje bëtë fjallë? Dashurje madhërimit. Dashurje nështrimit. Përshamu njeri e donë prindën e ti. Normale me dash. Normale duhet me dash. Obligime kemi. Mi po, nuk kjo dashurin dhe i prindit nuk nënkupton se aja dashuri tash do të rezulton madhërim, nënshtrim, parullet para zërë. Jo, opton. Asin se prindit për shambull e dojmë dhe të urdhëm për diçka të keqe. Ajt, të dhe se një cigara s'ko goni, ja, se në se dhe. Pse, pse kështë të keqe, nuk e nga ja, edhe pse për të keqe për shambull. Ka prind fatkeqësirë që i mësojnë të mirë për të keqe. Andaj nuk i nështrojmë para zirë, i dëgjojmë dhe respektojmë në atë që është e mirë dobishme. Normal. Mirë po, të Allah Gjellewala, nuk ka këso të shë që ka pëllë Zotin, nësë është mihe, dëshrujen dhe Allah në kuptan, nështrim të para zirë. Dallon këtë është një në kësoj. Dëshrujen dhe Allah Gjellewala në kuptan, madhërim, e dojmë dhe madhënojmë Allah në të barë këtara. Të tjetë i dojmë, po nuk i madhërojmë. Andaj dallon. Shikoj, dashurinë Allahu xhallahu ala specifike. Nëse në këtë lloj dashurinë Allahu xhallahu ala që përbën vetë soi madhrim, nënshtrim, për ulje e kështu me radh, i bëjmë dikujt hise në këtë dashuri, po dëshojmë se kemi vënë këtë mëkatin e madh. Ai ka forma të shumë të këtij mëkati që njerëzit fatkeqësisht gjatë për dëshmërisë së tyre si pasojë e ignorancës mund të bien në këtë mëkat. Prandaj shirku është më vërtet një problem i madh sot në jetën e përditshme të njerëzve që manifestohet në forma të ndryshme, normal. Format e kaluara kanë qenë ndoshta forma primitive, klasike, tashmë kapsuar në formë, domethënë moderniteti, se dhe shirku është modernizuar, zbashkë me këtë tjetër dhe ka marrë forma të tjera, por me gjithë këtë modernizim të shirkut prapë mbetet shirku. Nuk ka mundësi më të ndryshë, është nga mëkati më vëllaçi timë të kujdesshëm. Dhe çdo ta mbojmë me në këtë, gjdo vepër, gjdo emër, cilësi që i takonë vetëm Allahut, nuk lejohet me e atribu dikujtër, pikë. Gjdo vepër që ne si rabë e kemi për obligim të ja kushtojmë vetëm Allahut nga se, kjo vepër ka elemente dhe përbërje të adhurimit, nuk lejohet të ja kushtojmë askujt pas Allahut. Gjdo sebep, mjetë, që Zotë Gjellar e ka lejuar, domthonë më u përdor, lejohet më u përdor deri në atë mos që Allah e ka lejuar. Nëse i japim, domthonë më tepër ingerenca, më tepër mundësi këtij sebepi, mund të bëjmë këtë mëkat. Si ka pa Allah, çaq, bashum smuni më dona. Nuk mund ta më ngrit për te. Madhrimi i dikujt për te asaj që meriton. Stërmadhimi i dikujt për te asaj që meriton, mund të na çojnë këtë mëkat. Dashuria. Pastaj veprimet, për shembull, sikurseka. Që nuk kanë bazë as fetare e as nuk kanë vërtetim shkencor. Për shkak se marrim hajmalin, a mund të vërtetosh shkencëtarisht? Për shembull, të provohet me rregulla shkencore se hajmali është dobishëm. Ja smunesh, bën shkencës është e paprovueshme komplet. Mirë, nëse marrim hajmalin dhe fetarisht e testojmë, as atë nuk ka provuar, nuk ka argument që e legjitimon. Atëra falësh nuk duhet me përdorë se sebeb, si mjet. Ngase çdo mjet që ne duhet të përdorim, duhet të jetë i legjitimuar, fetarisht ose shkencërisht. Për shembull, me pi ndonjë hap të caktuar, me pi ndonjë, për shembull, tash për ftofje, për shumë rallë. Prandaj kush, a ke argument që bën me pi, për shembull, çapo diun e paracetamol? Ashtu që në argument kurant me pi paracetamol, normal. Mirë, po a është vërtetuar shkencërisht? Shkenca, a e vërtetën se është i dobishëm, për shkak se njerëz e shkencës mjek ta japin po. Atëherë feja thotë, përdore, nga se e pranon shkencën feja. Dhe mundet me legjitimu një sebep, një mjet caktuar për përdorim të lejuar, edhe shkenca, një sigur se legjitimu edhe feja. Që ka ku ka ngrit feja shkencën? Mirë po, sigur se që ka bestytni në shkencë, në fej, ka bestytni në shkencë. Ka, qysh kanë shpik njerëz besutin në fe, ka dhe besutin në shkencë.
Ai duhet me qenë e vërtetuar tamam me fakte, të provuara me, do më thonë, analiza të sakta, se është, ose përvojët e njerëzve. Ashtë vërtu se këto kur të përdojnë, ndodhë që shto, njerëzve nga përvojët e kam, kam pasë, se kjo ndodhë. Por përvoja konkrete, praktike, jo abstrakte dhe hamendësi. Dhe për njëso sebej për është mrena kësaj, nuk prish punë. E le juar është. Deli ashtë a kësaj, nuk banë me përdojnë. Dhe se shemë dhe se i ka hajmalin, ose për shemë bakrin, ose plumin, ose këto që ka shkrijen e përdojnë, dhe në basë të formësimin. Këtu e më palavra. Nuk duke se mi besu njëre. Mëse bë këtë natës e ndodhë kjo, mëse bë këtë martë, mëse bë... Këto e gjire nuk i besojmë në kështu nabë. Na besojmë se nuk ndodhë azje pa lejën e Allah në gjerë në ula. Dhe me ndodhë zëgjë me caktimin e Allah të barë këtara. Këse besim në ndonë kështu në mësën. Dhe një losje e besimit tonë, me këtë padrësi që kam një shirkë, është një nga pengesat serioze që në pengon në ullëthimin tonë dhe të Allah të manuar. Pra ndaj një du me pas kujdes që të kemi besim të pastër, të i përmbame regullat të besimit, të pastrojme, të largohme nga bestutni, që në disa për të një ceka, janë të shumë të, të panumër të, po disa nga të i ceka, që të kujdesemi dhe Allahun të adhurojmë me syqelsi, me vedije, me argument, me qëndrushmëri dhe stabilitet, dhe më thonë të argumentuar dhe të faktuar, e jo me thashe thëmë, më ka thonë e ka bost, ka se ne se kemi ka thënë aja se ka thonë kë. Ne kemi thënë, ne kemi të regulluar këtë qështje, ka thonë Zoti dhe ka thonë pejgamberi. Kështë në regulluar këtë qështje. Dhe këtë qështë pastaj në regull në mbrana standardeve të besimit. Për ndryshe, rrezikojmë që të bëjmë viktimë e këtij mëkati të madh që mund të ketë pasojë të mëdha në udhëtimin tonë ndaj Allahut të mëdhenj. Prandaj, kjo është tema për sonte që ka të bëjë me shirkun, padyshim se ky trajtim kërkon trajtim më të zgjeruar, mirë po me që jemi në kuadrat të pengesave, derisa më fillu pengesat e quhetur mëkate, me shirkun si mëkat më i madh, e të lërojmë rrugë pastaj për mëkate të tjera në takimet të ardhshme, edhe pse thash ky mëkat ka një përdorim ndoshta më të zgjeruar, një elaborim më të detajzuar, mirë besoj që natë që është përmend ka mjaft material që të kuptojmë drejtse për çfarë bëhet fjalë të ruhemi, të kujdesemi që mos të bëjmë të. Allahu na ruaj nga shirku dhe nga mëkatet e tjera dhe nga çdo pengesë që na pengon në rrugën e Allahut të mëdhur. Ne këtu po e përfundojmë takimin për sonte, nga sikur që e përmenda kemi filluar me disa probleme dhe na duhet të më përfundoj. Alhamdulillah që u bë mundësia që bile spaku të kemi këtë takim sonte me juve. E ne me lenë Allah do të takohemi përsëri inshallah javën e ardhshme në terminin e njëjtë, besoj pa probleme dhe lërshëm vazhdojmë tutje me rrjedhën e misionit tonë. Zoti ruajt dhe Allahu ju dhash begati e mirësi. Kudo që të jeni, në takimin e ardhshëm, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.